Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë ja konfirmuar 21 raste të reja me COVID-19, të gjitha në Tiranë, ndër të cilët 13 janë punonjës të personelit shëndetësor në QSUT. Referuar të dhënave të përditësuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, rastet e shëruara deri tani janë 812, ndërsa aktive 205. 33 qytetarë kanë humbur betejën me sëmundjen, 6 prej tyre në qarkun Durrës. Përsa i përket numrit aktual të infektuarve në qytetin bregdetar, ai është 51. Ndërkohë, kjo e mërkur në Durrës ka qenë karakterizuar nga një mod i paqëndrueshëm që nuk ka ndikuar në ritmin e lëvizjeve. Jo vetëm rrugët, por edhe barët kanë qenë të mbushur plot, duke anashkaluar respektimin e protokollit të sigurisë. Një fluks i lartë qytetarësh është shënuar edhe në poliklinikën qendrore të specialiteteve, ku janë krijuar rradhë të gjata dhe ka qenë e pamundur të ruaj distancimin fizik.